Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Një pyetje tjetër, thuhet në pyetje, salamu alaikum. A është vërtet se në atë shtëpi që falet namazi nuk ka gjin? Nuk ka gjin. Bismillah, alhamdulillahi wahdahu wa ba'd. Nuk ka ndonjë argument që më në shtëpi ku fal namazi nuk hyn gjin. Mi po zakonisht në shtëpi ku falet namazi lezohet fjala e Allahut azza wa jall. Edhe pa dyshim, sa e shtëpi e gjatë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dallimi mes shtëpisë gjallë edhe shtëpisë së vdekur është sikurse çka? Dallimi mes atij i cili nuk e bën dhikr Allahun azza wa jall, edhe atij që e bën dhikr Allahun azza wa jall, është sikurse dallimi mes shtëpisë së vdekur dhe shtëpisë së gjallë. Do të mëni shtëpi ku lezohet fjala e Allahut azza wa jall, ku bëhet dhikra e shtëpi e gjallë. Aty ku nuk falet namazi, ku nuk lezohet Kurani, ku nuk bëhet dhikr, është shtëpi e vdekur. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë hadith që me një shtëpi ku lezohet Kaptina al-Baqara nuk futen shejtanat. Për këto kemi hadith. Ku lezohet Kaptina al-Baqara, me një shtëpi shejtanat nuk futen. E gjint, shejtanat janë prej gjinve. Ha? Shejtanat janë prej gjinve. Për këto kemi argument. Po për më namaz mirë, po sashme, mirë po pa dyshim se çu shtash. Me një vend ku falë në namazi, është namaz ku përmenet Allahu Azza wa Jall, edhe me një vend ku falet namazi, ku përmenet fjala Allahu Azza wa Jall, ku buhet dhikr, ku lezohet fjala Allahu Azza wa Jall, atër shejtanat janë larkë për ati veni. Shejtanat janë larkë për ati veni. Mi po, ka mundësi për shembull, njëri kur hynë shtëpinë e vetë, nuk bën bismillah, shejtani hynë me ta, shkuar në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për kishka kur të hynë shtëpi, bën bismillah. Bën bismillah. Që se ti bën bismillah kur në shpe, shejtani thot, son të spas ka gjëmë për mund këtë ven. Nuk pas ka fjetin këtë ven. Se bën bismillah, nuk e lën me hinë shtëpi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që se zbën bismillah, shejtani thot, son të pas në gjëmë këtu. Sof se hinë me ena, atëre, qka, ullish me ongër bukë për shambull. Bën bismillah, shejtani nuk hanë me ty. Nuk bën bismillah, shejtani hanë bashkë me ty. Për të ishtë ahin shejtoni mërë është për momentë që të aty ka mundësi me pasën edhe gjinë edhe pse falet namaz. Edhe pse falet namaz. Kjo është ajo elaborimi i cili mujë me thonën rreth kësoj pyetje. Mos harrojmë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në hadith, mos i shëndroni shtëpitë e juaja në varre. Po çka? Falni namaz në tokë, ka për qëllim namazin na file. Por kishka me një shtëpi ku falet namazi, sidomos namazi na file, pa dyshim që shejtanat janë larkë për ati veni, e gjint janë larkë për ati veni, andaj të shëndrojmë shtëpia tona në vende ku falet namazi na file, ku lezohet fjale Allahu Azza wa Jall, posa që është Kaptina al-Baqara, ku bëhet të zbih përmenet Allahu Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall në forcof një ibadetin e tina, o sallallahu ala nebina Muhammed wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.